O plak, o plak, ti meriton, ti meriton një sekond, ti meriton të fitosh Big Brotherin vetëm për një arsye. Se të është bo ky njeri avokat. Harroje. Ua! Xhaxhi Gerti. Ua, qa të merri. Ma mirë. Arriti, Miri bravo. Xhaxhi Gertit nuk i Bravo, duhet. Robert Steka. Nuk i duhet. Miri Xhaxhi Gertit. Je bota, Miri Xhaxhi Gertit nuk i duhet. Miri, një viktim si Miri, Juela, pranoje edhe ti. Pranoje Juela. Një njeri si Ja, Miri ja, që bën viktim ja. Xhaxhi Gertit nuk i duhet. Nuk i duhet. Nuk i duhet. Nuk i duhet. Ja, o Egi, ja, ja, ja. Nuk i duhet. Poshtë, o Nuk i duhet. djali dashur. Ej, unë Xhaxhi Gertin poshtë. Rogerti për ty. Xhaxhi Gertin do ta marr nga poshtë dhe ta ngrej lart. Do ta ngrej, do ta çoj këtu. Ku do ta çoj Xhaxhi Gertin? Ami Egi, sa poshtë birobi. Ja, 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 Nikol, ja. Jo, jo, se E shiko e ka çano, zbritur o Miri, Nikol. e ka çuar në dysheme. A e dëgjon, Miri o me ato Nikol, planet e e veta, dëgjove. Që ai thot ti prish ti dasmën, se s'guxon vet. Ua. Se se prish dasmën vet. Po shkore A? burri dashur, E, s'ka prish të vet mirë, dasmën. do jemi prish Po i E dasmën. di qa pres, e di qa pres, e di qa pres për zotin. Prit dashmë. Të dalin në prime e ti thot Arbri, po si s'të vjen turpër, si s'të vjen dorë. Ku ka qenë Unë po Miri iki me te krevati i mirit, pra. Ik, me- Hajde. ik, aty Mos vin shtriu, keq. aty shtriu. Aty jam të Aty shtriu se do ndajeni e s'do keni mundësi më. Shtriu. E të mërshme, o Vetëm zot. mos hajde këtej. Ja, s'vi, ja. Vetëm këtej mos hajde. Nikol e ke aty gati e ke Nikol. Po ti po i Nikoli, mos e zëre. Ik te mali, o vlla, pse shko te mali? Ti po bësh tapeti Rogerti kur ti ke. Nikoli mos e zë emrin gojë. Kjo kjo krenohet kjo si do të them. Po shumë.